në infrastrukturë, janë duke u kryer në vendin e duhur, investimet e duhura, apo janë pa lidhje me strategjinë? Elir, faktet janë kokëfortë. Pavarësisht se është një thënie që ekonomistët e shohin godën gjysmë plot dhe unë pash këtu vetëm disa pika ujë aty në fund të godave. Faktet janë kokëfortë. E para, ne mbyllëm shkurtin me një inflacion 2.6%. Poshtë kufirit të Bankës së Shqipërisë që është 3% për kontrollën e inflacionit. Pra tregon se ekonomia funksionon. Ku funksionon ekonomia? Ti përmende akset kryesore të komunikacionit, përmende pak aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Neve pare 3 vitesh, pare 3-4 vitesh, i kishim çmimet mesatare për çdo futurim ndërkombëtar rreth 45% më të larta. Tani i kemi më të lira sepse janë futur dy kompani me që ofrojnë destinacione dhe futurime me kosto më të ulët. Më përpara ishin diku tek 15-16 shqiptarë në 100 prej nesh që fluturonin jashtë vendit. Edhe pse kishin emigracion shumë të zhvilluar, por nuk ja u bante xhepi. Tashti ti ke rreth 1/4 e popullsisë që çdo vit fluturon. Prandaj edhe janë ato shifrat pasagjerëve të aeroportit të Rinasit. Nuk është vetëm kemi po ke aeroportin e Vlorës që mendohet që në mars të vitit të ardhshëm të filloj prova teknike për fluturimet. Ndoshta nga qershori do të jetë me fluturimet e para operuese, vepruese. Ke atë dakord për gjitha këto fatos të që dua don po ka vajtur don kilometri e ke para të rrugën e Kolonjës të Ersekës kor Qersek. Do na i shtek dhisht 3 milion euro kilometri dhe ndërko u shëmb, ose si të shëmbet njërën 6 muaj rrugë Arbrit, apo si nuk po përfundon qafë ploqa. Ndërko që ti ke rreth 3.2 milion qytetarë që të uftojnë për vetëm 2 muaj të e pikut të verës për në Sarandë. Ti tani që flasin e ke Sarandën 25 minuta në herët se sa që kishe për para 2 vjetësh, para tunelit të Skërfisës. Kështu që janë disa gjëra që në nivel të komunikacionit pikërisht na favorizojnë për të patur një vit ekonomik më të qëndrueshëm, më të mirë gjatë këtij viti që flasim. Ose diskutohet që problemet janë aty, edhe ajo e cilësisë rrugës që ti sapo përmende, kemi edhe shumë probleme të tjera, por është një vit që në nivel të logjikës ekonomike unë e shoh të godë gjysmën plot, edhe për 2-3 zhvillime të tjera. Mos harrojmë 55 kontratat e nënshkruara për ankandet e energjisë rinovueshme, qoftë të erës, qoftë të diellit, të mos harrojmë sa po është firmosur në Londër 100 milion euro kredi e but nga Banka Europiane për identim dhe zhvillim për vorë në linjën tjetër, damarin tjetër të rëndësishëm e kurudhor që do të rijetësohet apo modernizohet vorë Hanjotit me 120 milion grante vetëm nga bashkimi Europian, se diku tek 360 milion është kosto e totale këti projekti, është projekt madhor për ne, dhe është shumë mirë që më në fund, i liri dashur, neve po arrim të shikojmë një kosto, një lloj transporti shumë efektiv për sa i përket kostos. Pra që edhe në Rinas, edhe për të lëvizur në koridorin blu, për të shkuar në Maltëzi, në Kroacien më tej, përse jo të përdorim trenin. To janë disa linja që mua më bëjnë optimist për të ardhmen ekonomike të vendit tonë.